Do të vjen sezoni në vjeles e patatës, edhe pse ka qenë një sezon i mbarë në prodhimtari, fermerët e Sebleves ankohen për mungesën e tregut të shitjes. Shkulja po vazhdo të merit me shpetë nga shatarët, bujë, por qmimi nuk është i 10 është më poshtë. Qmimi të pak të tjetë 600 lekë, që t'ja vlenë bara qërani, thëmë në këti. Sepse një me 400 lek, 500 lek shmimi, nuk kitë shpezimet e veta. Sa po futemi në fshat, shohim tokat të pafundme me kulturën e patates dhe fermer të cilët po grumbullojnë prodhimin e tyre. Aktualisht, patatja po shitet si pas cilësis nga 30 deri në 50 lek për kilogram, ndërsa fermerët janë të detyruar të ndjerin prodhimin në anë të rrugës, në pritje të tregëtarve nga qarku i Elbasanit. Nuk kanë magazina për të ruajtur prodhimin, ndaj detyrohen të shesin me çmim jo të favorshëm. Kështu që duhet vinë tregëtarët, tregëtarët nuk duhet futet mall nga jashtë, se ai e ul shumë çmimin. Jo, nuk jemi të kënaqim mot. Pse? Që shumë lirë. Na vetëm me patatën majemi. Rreth 1000 kuntal patate prodhohen çdo vit në Steblev të Librazhdit dhe cilësia është mjaft e lartë për shkak se kultivohen në lartësinë 1200 metra mbi nivelin e detit. Ky prodhim tregun duhet ta kishte të garantuar, por realiteti tregon të kundërtën.